Kryptos është një skulptur e krijuar nga artisti amerikan Jim Sanborn, e cila është e vendosur në hyrje të derës kryesore të Agjencisë Qendrore të Inteligjencës Amerikane, CIA, në Langley, Virginia, që nga përurimi i saj në 3 nëntor i vitit 1990 ka patur shumë spekulime për mesazhet e koduara që ajo përmban. Nga 4 mesazhet e koduara që Kryptos përmban, janë zbuluar 3. Ndërsa i pasbuluari është mesazh i më rëndësishëm dhe më i famshëm. Skulptura e Kryptos vazhdon të tërheqë interesin e shumë kriptologëve në të gjithë rruzullin tokësor, ku si kriptolog amator, ashtu edhe ata profesionist, janë në përpjekje të përditshme për të deshifruar dhe zbuluar kodin mesazh të famshëm të kësaj skulpture. Skulptura e famshme është e përbërë prej 4 pllakave prej kromi, bakri, druri arre, graniti të kuq dhe jeshil dhe kuarci të bardhë. Skulptura në vetvete është e shtrirë në formën e gërmës S, duke të dhënë përshtypjen e një flete të lakuar printeri. Në të ndodhen 26 gërma të alfabetit latin, bashkë me pikpyetjet. Piktura përmban 4 mesazhe enigmatike, 3 prej të cileve janë zbuluar. Artisti Sanborn punoj shumë me njësh punoj një skriptologjie në CIA, i quajtur Ed Shade, i cili ishte edhe drejtusi i komunikimeve të CIA-s. Artisti bën të ditur se skulptura përmban kode brenda kodeve të zbuluara, e kur të zbulohet edhe kodi i katërt, atëherë skulptura do të zbërthehet në totalin e 865 kombinimeve të shkronjave. Personi i parë që bëri publik që kishte zgjidhur 3 nga 4 mesazhet e para ishte Jim Kilogli, një shkencëtar kompjuterik nga Kalifornia Jugore në vitin 1999. Pas deklaratës publike të Jimit, CIA bëri të ditur se analisti i tyre, David Stein, kishte arritur të deshifronte të 3 kodet që në vitin 1998. Gjithashtu, agjencia NSA bëri të ditur që 3 personat e saj kishte arritur që të enkriptonin 3 mesazhet që në fund të vitit 1992. Por pa i bërë publik emrat e tyre deri në vitin 2000. Mesazhet e deshifruara janë këto. Mes dyshimit të hijes dhe mungesës së dritës, shtrihet nuanca e iluzionit. Ishte kaq e padukshme? Si ka mundësi? Ata përdorën fushën magnetike të tokës X, informacioni që ata mlodhën dhe transmetuan në një lokacion të panjohur X. A di gjë Langley për këtë? Ata duhet të jenë varosur diku vërdall. Kush mund të di vendodhjen e tyre? Vetëm mesazhi i WW ishte X 38 gradë, 57 minuta, 6.5 sekonda në veri, 77 gradë, 8 minuta 44 sekonda në perëndim. Gadal, dëshpërimi është ngadal, mbetjet e pasazheve në pjesën e poshtme të derës, që ishin mbledhur nga duar që dridhen, unë i mora dhe formova një dorez dere në cepin e majtë dhe hapa një vrim të madhe që të vendosja qirind. Dhe pash me vështirësi në ajrin e ngrohtë që aratise me shpejtësi nga dhoma, duke shkaktuar lëkundje në flakët që ishin prezente në dhomë, që ti a mund t'i dallosh? Që? Në vitin 2006, krijuesi Jim Sanborn dha një ndihmës të vogël për deshifrimin e mesazhit të katërt. Ai tha se përgjigjja e sakt ndodhe në kuptimin e 3 mesazheve të zbuluara. Mëtej, ai shtoi se nga shkronja 64 e deri në 69 duhet të formohet emri Berlin. Me gjithë këtë ndihmë të çmuar që dha ai,
Askush deri më sot nuk ka mundur të deshifrojë mesazhin e katërt dhe më kryesor të statujës mistike, Krypton.